auf unserem eigenen Territorium auch nicht bereit, regulären Soldaten geschossen. 2545 wird jetzt zurückgeschossen. Me sulmin e Gjermanisë mbi Polonin me datën 1 shtator të vitit 1939, me këtë akt fillon edhe lufta e dytë botërore. Ku lufta e dytë botërore ndahet në disa fronte, duke përfshirë edhe frontin ballkanik. Me 7 prill të vitit 1939, Italia fashiste e sulmon Shqipërinë duke pushtuar dhe kishte synimin që ta realizojë pushtimin e Greqisë. Rreshtuar krah forcave antinaziste, në fillim të luftës së dytë botërore, populli shqiptar do të gjendet para një sfide të madhe. Me datën 6 prill të vitit 1941, Jugoslavia sulmohet nga Gjermania dhe Italia dhe bëhet pushtimi i saj nga forcat naziste. Forcat jugoslave mundoheshin që të realizojnë projektet e tyre shovëniste mbi popullatën shqiptare, si të atë projektin e Shëbrolloviçit, Ivo Andriçit, Stefan Malloviçit e projektet e tjera për spastrimin dhe likuidimin e shqiptarëve në territoret e tyre etnike. Komandanti suprem i forcave të armatosura të Jugoslavisë e urdhëron komandantin e çetnikëve Draža Mihajloviçin të mobilizojë grupe bullnetarësh dhe të përqendrohen në Mitrovicë dhe Parasaj dhe të likuidohen të gjithë shqiptarët që gjenden në shërbim të armatës jugoslave dhe të tjerët. Kështu brenda natës, vetëm në Mitrovicë u likuiduan mase 927 ushtarë dhe 850 civil shqiptarë. I lindur me 1871 në Polozhë, i njohur si komandanti Plak për shkak të moshës, një njeri do i përgjigjet situatës se krijuar në teren, e cila rrezikonte me zhduken e popullit shqiptar në emër të luftës nacional çlirimtare. Ky njeri ishte Shaban Polozha. Genocidi që po ushtrohej ndaj popullit shqiptar dhe rreziku nga spastrimi etnik i tij bën që të konsolidohen mendimet dhe veprimet e të gjithë atyre që kanë ideal kombëtar dhe të rreshtohen në frontin e lëvizjes kombëtare. Në Polozhë u majt kuvendi i pari i Polozhës. Në kuvendi u majt në kullën 3-4 të komandantit Shaban Polozha. Në kuvend morën pjesë 112 delegat. 112 delegat, kuvendin u heqi tribuni i popullit Shaban Polozha. Fillimisht u zgjat kryesia punës e përbëllua Shaban Polozha, Miftah Bajraktari, Recep Gjeli, Mullaj Lozi, Zuk Dzoni e gjerë. Procesin e majtë ka qenë Imervelia në atë ko ka qenë ndër intelektualit e Drenicës ndër matë pojët, patriot i madhë. Pas ti ka qenë Bistim Zoni, kurse për verikus procesit u kanë qenë Bajram Memishi, Kadri Nuhi dhe une Azem Hajdin Zoni. Në këtë kuvend, nga të pranishmit u morën tri vendime të rëndësishme. Një, ai mbi formimin e shtabit të përgjithshëm ushtarak si forcë politike dhe ushtarake. 2. Ai mbi emërimin e Shaban Polozhës komandanti shtabit të përgjithshëm dhe 3. Ai mbi formimin e shtabeve regionale të luftës në pika të ndryshme në regionin e Drenicës. Në 9 prill janë qurë çetnik, edhe janë me tren pej Kraljeve, Beogradi, jenë qu, krej, gjenon, kom, jenë qu, me Irak, Kosovët. Edhe jenë qu, poplin, kom, me shka kanë pas, me i krabit, mi ju dalë për baldi, ka me shtrehuat, mi me i lague, edhe vetë mi dalë, me i prit, me shakita, me shka kanë pas, edhe mi ju borë fej, edhe me nga, edhe mi qu fjallë, shaba pëllurës, me bëri, për minimu, poplit, artakodit. Në 10 prill 1941, në ora 7, thret mbledhjen e jashtëzakonshme të shtabit të përgjithshëm
në të cilin merret qëndrim për formimin e një sitit special me emrin Shqiponia, i cili do shërbej për mbrojtjen e territorit të Kosovës. Një siti Shqiponia përbej prej 5 batalioneve. Batalioni par me komandant Halil Bajraktari Laush, batalioni 2 me komandant Isa Zymberi Prekaz, batalioni 3 me komandant Zug Dzani Polac, batalioni 4 me komandant Rifat Galica Galic dhe batalioni 5 me komandant Istref Tema Dobroshevc. Në 10 prill 1921, në ora 10, nën komandën e Shaban Polluzhës, nisën drejt Ortakollit një siti Shqiponia në rreth 1000 ushtarë. Kimini e krizmat, edhe u orë Shaba Polluzha, edhe kam ri, edhe na kanë imue, edhe i në këthyre, shkijet, e i kimi rukë me shakita, me orme, me shakve i poste dhe sinistë, i në bytë krejt. Në këtë betej si pas dëshmitarve nga forcat sërbë mbesin të vrarë mbi 1253 ushtarë dhe 300 plagosur, forcat e levizës numeronin më pak së 10 vrarë të plagosur. Në këtë rast, luftëtarët e Ortakollit vendosin që t'i bashkangjiten forcave të Shaban Polluzhës. Nga Ortakolli, forcat e levizës kalojnë përsëri në Drenic. Shtabi levizës vendoset në kullën e Hamit Kocës në Polac. Pas fitores së betejës së Ortakollit, shtabi levizës merr vendim që me 12 prill 1921 në ora 5 mëngjesit të sulmohet garnizoni i gjandarmerisë në Prelovc, i cili u dhiqej nga Krsto Qullakoviçi. Pasi s'kishim mundësi të na vitë rrethër, vullnetarisht u dulën dy vullnetar, Ramadan Sejdiu dhe Nur Mehmeti. Mi u ofër mi u qitë bombe. Ndërkohë Ramadan Sejdiu vra, kurse Nur Mehmeti trim i rol dhe strateg i luftës, ai me mjeshtri shumë të mëdha, u avet ofër, ju hudhi bombet eksploziv në bunker në objekt. Kur ro eksplozivi, ata gjithë dulën jashtë, 21 me të nëvëror, 21 ushtorë me të nëvëror, 6 janar tjertë, gjithë dulën me durë mi kukë me përshirat borë dhe u dërzurë. Ati u konfisku materiali i mjathu shumë luftarak. Pas marrë se këti garnizoni, shtabi i përgjithshëm i forcave të levizis mërë vendim që të qlirot dhe të merët edhe Skënderaj. Kur kanë shkatruë, sa që unë për lështit, një qitë për lëvë gjënërisë. Në nga për më holëtunë, për më holëtunë Ramazin, dhe ka në bashkë në gjithë aty me tonë. Dhe ka në shumë të shperohë. Se vras dhe ka qitë dy raketa. A i ko shaj për më shumë në të nëndë. Dhe ka në shumë në të nëndë, më shumë në pjesë në skanërojë të modhe. Komunja, shkëllua, shpitali, atër të të këmika të tonë. Një pjesë të në hinë në shpitali. Dhe kanë sëllëmu shpitalin, sëllëmi në shtoku, zhukë zoni, fajnë me bëmea, dhe kanë dorat disa mjekat të doktor, nuk kanë rrasë. Pas qlirimit të Skënderajt për herë të parë, do të vendosët pushteti lokal në të gjitha segmentet dhe për herë të parë u përdor gjua Shqipës i gjuzyrtare.